Është ora 7:20 dhe po bëjmë gati për punë. Unë, një ma nuk kam bëjmë mend, por më duket se e kam thënë të të bloku para, që para dite, 4 ditë në javë, punoj tek restoranti Italias. Disa vajza dhe më fundit dje më pyeti si e kam lëkurën këtë ditë dhe e kam pasur keq këtë ditë themi drejtën. Në fillim javën e parë që u ktheva e pa tha mirë, thash ua, shqyr nuk po më ndryshon nga uji, nga klima, nga ushqimi. Ndërsa më prish goxha, ju themi drejtën, dhe kjo është gjë në lëkurës time për momentin. Okej? Po që aktive nuk kam më, shqyr zotit, këto ishin 3 të fundit. Okej. Por janë shenja. Bëra gati, normalisht flokë do i kap, po bëra pak make-up, u visha. Tek puna kam bluzën në formën, që është thjesht bluzë më shkurtra. Tani do ham mëngjes. Dhe unë për mëngjes kam der rrobat. Për mëngjes ha Philadelphia. Skoj. Dhe buka. Kvar buka. Dhe bukë të Lidl. Dhe zakonisht i vem mirtillo. Ashtu mirtilli, por nuk kam mirtilli. Duhet i merja të restoranti, por kam harruar gjithë këto ditë, themi drejtë, se fundjavë që plot. Edhe s'kam pas kohë për asgjë. Të bëj asgjë. Përveç se dje sa era nga që nuk punoja, i thash po shkëshor nuk po vim punë. Thash se ndoshta do pushoja se kisha 2-3 ditë që punoja nga mëngjesi ndarkë, edhe thash hajde më po pushoj në shtëpi të flegjum. Por realisht erdha në shtëpi bëra punët. Erdha në shtëpi bëra punët sepse e ndjej që ishe e nevojshme dhe mua më qetëson gjë, bëra punët, duke folur telefon me mamën, pastaj me motrën, me xhurin domethënë. Edhe masi bëra këto, vura një lavatriçe, mendova se do shtesha vajtë të restoranti, burrit, piva kafë, edhe ndelja atje për pjesën tjetër të mbrëmjes. Qof më s'kam mirtilli, por besojmë duket se s'kam marrë. Pas kam. Okej, kur i ke bler mirtilli ti? Kur i ke bler këto blackberries? Vika nga Maroku. Që kam të shpëllara digja. Edhe sa jo për gjë për tani s'kam as kohë të shplajnë që fse nuk do ishin. E ha këto. Unë ha dhe një fosfurtash. Në Shqipëri nuk e haja dhe nuk ishim pëlqen, po e kishe bler burrë dhe thash hajde të marrojmë vend që të prishen. Po nuk e se jam në fanë se madhe të një drejten e kosit frutave. Edhe tani do i gati për punë. Pastaj do vind më marrin për punë. Gati, ndrova. Është ftohtë sot, është ftohtë. Dhe për to jam për gjumësh, po gati. Ora 3:30 dhe mbyllëm për sot. Patëm njerëz, po jo shumë, kështu që u lodhëm, por jo në mënyrë të eksagjeruar. E mbyllëm për sot tani, mezi po pres shkoj në shtëpi. Dhe qofa të punoj të Keli apo jo. Do vi pak të kjo video Gjenit, që kam ditë në saj, thjesht për të dërguar një 2 gjëra të që kam bler. Të si kam bler unë, nga bler unë Albit. Kam bler këto. Fantastike, dhe më thëmë. Shikoni të mjë edhe ishin shumë prasme. Kam bler në Marketplace, të shenjë. Marka nuk e maj mend brandin. Janë shumë të rehatshme në këmbë. Edhe hapen nga mbrapa, kështu që super. Edhe shumë të lehta sinqerisht, sepse unë ashtu i dorë. Tani për birin, kam marrë këtë. Shumë bukur është kjo. Kalon këto kështu. Kalon të kjo gjëja këtu.
Dhe si këto janë gjithë Montessori, ishte një faqe gjermane. Si mbaj mend, do ju shkruaj linket, ato emrat e faqeve, nëse doni t'i bleni, sepse jo se do thoni ju gjitha këto llojet më tani prodhohen në një vend. Kam një ashtu pak më ndryshe, po ta di që janë Montessori dhe po ta di që janë bëra në Europë. Unë kam atë freskuzën time që përdor për të bërë make-up, edhe kam vërrej që kur ja vë arbrit në është me vërtet freskë, dhe atëherë me gjitha vendosa ti marr këtë për që lidhet te karroca. Është fantastike, prisni. Këtu mbrapa edhe gradohet. Rrit te intensiteti. Kur lëviz me karrocë gjëra të tilla, e mira shtaket një të tillë. Mira shtaket një të tillë, kështu që është fantastike. Pastaj, kur ka qenë duke u rritur arbri, kam përdorur shumë ato si quhen ato kartona, jo, flashcards, vision cards, bardhëzi. Keni parasysh edhe ja kam marrë një baby vision trigger cards 6 deri në 12 muajsh me gjitha figurat. Okej, ja prisni ta hap të ja truje. Mirë më duket se ka. Ja këtu. Ja kështu, ndryshme. Edhe loja fundit është kjo këtu, që duhet i vënë në përvende. Por, e kisha lexuar gabimisht dhe kjo mund të përdoret pa mbushur arbri një vjeç e pak. Si kisha lexuar muajt, kështu që do e mbajmë aty, do e fshet derisa, sepse për ndryshe normalisht nuk ndrozi me kësaj shumë i vogël edhe fut në gojë. Por do i vëmë aty të gjërat e arbrit derisa të jetë mosha për të luajtur, por gjithsesi janë fantastike dhe kjo është Montessori. Jo se kam në një gjë kundër prodhimeve të tjera, por vuaj që lojrat që përdor të paktën, ose to bullori që mund të singoj të jenë të bëra në Europë për arsye të mia, ose arsye ku e di unë prodhimisht në vende që mbase nuk përdorin të njëjtët mbrojtje siç përdoren tregu në Europë, ose mbase janë të gjitha njësoj dhe ne thjesht kemi iluzionin, por të paktën çfarë bëjmë ne mundohemi me tonën. Që kur kam ardhur në Angli, u bën saksisht 19 ditë sot, që kur kam ardhur, dhe këto 19 ditë kanë qenë një vrrull total nuk e di, së bëri gjëra, së rregulluari gjëra. Pastaj fillova pothuajse direkt punën, nuk pata kohë, le të themi për veten time, nuk pata kohë të jem pak në kontakt me xhenin, me mendjen time, me zemrën time, me trupin tim, dhe unë jam një person që e vlerësoj jashtë mase dhe e dua të masë shumë kohën time, kohën me mendimet e mia, kohën me, nuk e di, atë me time pikërisht, dhe këto pothuajse 20 ditë nuk e kam pasur atë moment, dhe ndjehesha pak e humbur, ndjehesha pak sikur as në qiell, as në tokë, dhe pikërisht sot që vendosa t'ju tregoj një ditë me mua në punë, sepse që kur kam filluar këtë punën, domethënë që kur kam filluar punë mbi gjitha dhe tek Daja, me një këndita absolutisht pa e marrë vesh. Nuk kam pasur një moment për veten time, nuk kam pasur një moment ku të ulem të reflektoj si ndjehem, çfarë mendoj, si ndjehem nga njerëzit rreth rrotull, megjithatë si ndjehem me bashkëshortin tim, ka ndryshuar diçka në lidhjen tonë. E di, është herë, ndoshta do thonin xhan, prit me gocë, s'kem mbush muajin akoma. Por unë jam një person, përveç se e kuptoj praktik, i duaj gjërat në një farë mënyrë, jam një person analitik, do të thënë i analizoj shumë gjërat dhe mungesa e të bëri diçka e tillë më bezdis. Kështu që po thoya që kur kam ardhur dhe megjithatë që kur kam filluar punë, ishte një vrrull që me të cilin nuk kisha mësuar, ishte një vrrull i ri për mua, ishte një rutinë e re që duhej përshtatur jetës time të më përparshme, duhej t'i shtohej një karakteristikë e re xhenit që gjenin që pranoj, gjenin me cilën jetoj që tani më 32 vite. Kështu që, si që fut re, dita ime nis goxha herët, unë zgjohem në 8 dhe më duhet paka shumë një orë, 7:30 zgjohem të mi drejten, më duhet paka shumë një orë, 45 minuta, 50 minuta, për të bërë gati, për të marrë gjithë, sepse unë dua kohën time për mëngjesin, për skincare-in, për make-upin, e kam të nevojshme atë momentin tim. Dhe përderisa kam akoma mundësi ta bëj, se si dihet kur të kem fëmijë ndoshta dhe nuk kam kaq shumë kohë, dua ta përfitoj, më pëlqen, më qetëson. Dhe pastaj direkt në punë. Merrem me punën, vi në shtëpi dhe shumica e rasteve, përveç pikërisht siç u thash sot që e mora pushim, shkoj tek restoranti jon, imi dhe burrit tim.
mbaron, merr vrulli dhe aty vjen në shtëpi, është ora pothuajse 11 e darkës, sa do bëhesh gati dhe nuk ke më kohë për veten tënde. Dhe pikërisht thash jo. Sot do përfitoj dhe sot më në fund njerëz bëra mask për lëkurën, provova turmerik, mask me turmerikun, ai si i verdh nga India, nuk e di tamam si thuhet. Edhe të shohim si reagon fytyra ime ndaj kësaj gjëje, ndaj kësaj maske, sepse turmeriku o i pëlqen lëkurës o nuk i pëlqen, varet edhe nga ndjeshmëria që ka, deri tani më duket mirë, shohim si do reagoj. Kështu që e mora me një qetësi jashtëzakonshme. Jam kënaqur kur i thon me gjithë rutinën time para dhe pas dushit, vura një lavatriçe me çarçafët, hapa dritaret, vura muzikë, duke kënduar, duke hyrë në atë mentalitetin tim. Dhe tani u bëra gati, madje kam veshur një fustan, tregoj nëse duket. Kam veshur fustan sepse tash është okay, do iki ta tek restoranti dhe ishte një ditë e bukur, ishte një moment i mirë për mua. Më në fund, u ndjeva si unë. Tani është një moment që, themi drejtën jo, nuk doja të reflektoj, edhe thjesht një moment që qetësohesha, fizikisht, shpirtërisht, psikologjikisht. Erdhën dy kushurirat e mia dhe më solli kushura vogël një libër, sepse ato janë të dyja më të vogla se unë, janë në të 20 e tyre. Më solli një libër, kështu që pak nga pak 10 minuta para se të flë, 10 minuta që kam në darkë pas skincare që duhet përfitoj thjesht 10 minuta ta fus në mentalitetin që ndoshta nuk do kem kohën si më parë që lexoja 4 orë rresht. 10 minuta darkë për darkë duhet të lexoj. Ndjehem mirë, nuk e dija në ndiqni në Instagram. Mbron pata një moment pak kështu, i shkruaj edhe mesazh Juliës, ajo me siguri po flinte gjumë se më përgjigj goxha vonë. Ku më merr malli, ka momente ku malli është mbytës, le të themi, megjitha kur diçka më kujton një rutinë, më kujton një moment, edhe nuk kam të njëjtin reagim si çdo e kisha atje, dhe më godet ndonjëherë, le të themi, sidomos arbrin, po e vuj shumë mungesë nga ai, sepse rritet dita ditës dhe siç po thoja, rritet dita ditës dhe më duket se kur të shkoj ta takoj, që shpresoj të jetë shumë shpejt, nuk dua të kaloj viti. Kështu që rritet dita ditës dhe nuk dua të marroj. Them Xhulit vazhdimisht, se mos më rron çuni dhe faktikisht ajo thotë, "Mo jo, nuk të rron." Prandaj thotë të dërgoj video vazhdimisht. Unë me Xhulin sapo un kam mundësi me Xhulin flas, me arbrin domethënë Xhuli ma le aty dhe thotë foli tezës. A thuti, ai do flasi, por unë i flas me atë tim dhe ai los bën gjërat e veta. Kështu që mëngjesin unë nis me video call me Xhulin, edhe jam e bekuar, jam shumë falendëruese për jetën që kam, jam shumë falendëruese për familjen që kam, jam shumë falendëruese për mundësitë që kam, edhe në momentet më të këqija. Kam punuar shumë që mos më mundi negativiteti, dhe megjitha e kam marrë këtë gjë nga ime motër. Ajo ka pasur shumë sfida në jetë, ndoshta ndër një farpikë pak më shumë se unë, dhe transformimi dhe i saj dhe fjalët që ajo thot, edhe kur kam momentet e mia me dyshje, jam shumë falendëruese. Zot, faleminderit për këtë gjë, dhe nuk e di. Ndjehem mirë, më në fund, pak nga pak, po merr formë jeta e re. Domethënë të dyja jeta, gjenia e më përparshme me gjenin e ri që po zhvillohet, po shkrihen, thuhet në italisht një shprehje, domethënë po si fondon insieme, po shkrihen bashkë. Dhe pak nga pak do bëhet do bëhem një gjën e re me karakteristika të reja, duke mbajtur dhe natyrën time të mëparshme. Kështu që nuk e di, shpresoj të eci mirë. Shpresoj që çfarëdo lloj rënje, sepse jeta është e tillë, me rënje, me ulje, me ngritje, sepse përndryshe nuk do hecte. Shpresoj që të di të ngrihem mirë, shpresoj të jem e mbështetur gjithmonë nga njerëz që dua, që më duan të mirë. Dhe jam shumë kurioze si do eci, si do vazhdoj edhe jeta ime këtu në Angli, që deri tani le të themi drejtë, nuk është se po pëlqen shumë si vend, nuk e di. Akoma po mendoj t'ju bëj një video me gjërat që më shumë më shokojnë, me gjërat që akoma nuk i pranoj, me gjërat që më pëlqejnë. Po nuk e di, janë shumë të pakta gjërat që më pëlqejnë në këtë vend. Ndërto për shkakun që nuk janë gjykues. Kështu që nuk e di. Akoma po e kam
ore njerëz, ndonjëherë flas sikur kam një vit këtu, po janë thjesht 20 ditë fundi, apo jo. Qetësoj pak gjë, më mostruar. Shumë faleminderit që jeni me ne, shumë faleminderit gjithmonë që jeni me ne dhe na jepni mundësinë në një platformë të tillë, që jeni në videon e radhës.